të nderuar bashkëtetar, me lejoni që në emër të Vatrës të hapi këtë konferencë për kujtimore për akademik Mark Krasniqin. Ju ftoj të gjithëve që të ngritin në kem me një minutë heshtje të kujtojmë akademik Mark Krasniqin, akademik Esat Stabilecin dhe akademikën e fundit të cilin e humbën para pak ditësh, Bajazit Nushin. Lavdi veprës e këtyre akademikëve të mbaj shqiptarë. Në vazhdim të kësaj konference për kujtimore, do të shqyqojmi një video për 10 minutash të përgaditur për akademik Mark Krasniqin, ku do të fletë vetë akademiku. Lindi më 19 tor të vitit 1920 në Glavaçit të Pejës. Ka qenë kryetari i Akademisë së Shkencave dhe të Arteve të Kosovës, po ashtu ishte edhe kryetari i parë i Shoqatës së Shkrimtarëve të Kosovës. E më vonë do të bëhej edhe kryetari i Partisë Shqiptare Demokristiane të Kosovës. Jeta është e gjatë, më fillu tash me tregua pak më gjatë. Fëminin, e rinin, e plesnin, ajo shkon tepër. Po fëminin e ime nuk është për të lakmua, me thonë drejt, sepse atërë unë kom lidhë me 1920, do më thonë në kohën e Jugoslavis Kralit, ka këtërë Kral Pietri, ka qenë atërë. Kështu që nuk kemi pas, nësë i Shqiptarë, në Jugoslavi, kur farë drejtër. Shkollas, kemi guzu me përmenë në shkollën në Shqipe, asë libri, asë kur gjo. Kështu që ka qenë shumë shtirë në shkollën filore, po dikur e mësumë gjuhën edhe mirë shkum. Por ka qenë edhe vërfëni e madhe për gjithë Shqiptarë, jo vetëm për katunin tim ose për familjen time, por Shqiptarët e kanë pas, s'ka qenë kërkush në punë, edhe kështu fëmijët e tyne s'kanë mujtë mu shkollu, asë nuk i ka prënu, shteti. Shteti ka pas qëllimin me lënë Shqiptarët pa dije, pa shkolla. Bile vetëm të kenë 4 klasë shkollës filore edhe ato në gjuhën sërbe. Ne s'kemi pas kur gjo, po kemi qenë në robëri. Me fjallë tjera. Prejardhe jo nështë kanë Kosova, partë të babgjysi, astërgjysi, kështë në ardhë prej e përmente baba Lugat e Hadrit, diku në afer pes. Katuni e ka emni në Glavishi. Për unë e kom shku një vjersh për vendlinin time. Edhe ajo vjersh përfundon me këtë strofë. Po se më kujtohet bashmirë, po përpisim. Vend linja ime sështë veç një shtatë, pshatë. Ajo është një trevë e gjerë e gjatë, që nga preveza derin t'ivarë, gjithë kundë kom motra e vlezër shqiptarë. Kjo është vend linja ime. Mosi e kreva shkollën fillore, po thëmë shkova në Prizren, atje ka qenë e internatë edhe e kreva edhe gjimnazin. Në gjimnaz kemi qenë këtë fare pak shqiptarë, në klasë 2-3 vetë kemi qenë, ndërta ka qenë vetëm një femën, dhe më thonë ka qenë puna politikës anti-shqiptare që më shkollohën në fëmijët e prindve shqiptarë. Në 1921 kom krye unë maturën. Atëre Jugoslavia u shkatruën në 1921, Jugoslavia e Kralit, edhe këto, gjitha këto, gjë bashkë gjitha, po pjesa me madhe e trojeve shqiptare që ishin në Jugoslavi, ju bashku në Shqipërisë atëre. Ju bashku në Shqipërisë, atje ku duhet me qenë gjithmonë, edhe do t'jenë një ditë. Fakultet kom shkua, jo vetëm unë, po gjitha ata që kanë krye maturën prej shqiptarëve, e kom shku me bursën e Ministrisë të Arsimit të Shqipërisë. Dhe më thonë, në realitet, në sajet e Ernest Kolicit, i cili ka qenë minister i drejtë i kësaj i Arsimit, edhe aje pa të qenë gazeta ftesën që gjithë ata shqiptarë që kanë krye gjimnazin të vinë në Tiranë, të marrin bursën edhe të i qojmë në Itali me studiu. Unë në Itali i shkova dhe me bursën e Ernest Kolicit, jo disa po më kritikojnë e me bursën e Mussolinit. Jo, Mussolini së përzijën e të punë dhvogla. Në Padovë, kom zhu, në Itali, kom zhu 2 vjetë. E bona, ishte lufta, atër lufta e dytë botërore. Edhe
kom studiu letërsi. Dikush thotë se kom shkuar kom studiu për Prishtinë. Kur nuk kom shkuar për Prishtinë, s'ka pas nevojë me shkuënë. Ka pas Prishtinë boll. Edhe mas 2 vjetë u ktheva prapë në Kosovë, se filloi lufta dhe në trollin e Italisë, edhe u larguam gjithë edhe për punë sigurisë. Mos u ktheva nga Italia më 1943. Në Prizren u punësova në rilinje me Esat Mekullin, Omer Qirkezin edhe disa tjerë këtë zhenë. Aty kom qenë gazetar, redaktor. U jo marrë edhe me shkrime. Kom shkru për fëmi, mos pari, një 10 libre e kom botu, një 10 libre e kom botu, për thëmë për fëmi, nërë cilat dëllohet, që këni në gjonë, është ata ju, posta e porositun. Ajo është botuar deri tash 13 herë. Bile e kanë përkthyer dhe frëngjisht në Paris, vjet ka qenë për urimi në gjuhën frenge e posës porositur. Por në akademi unë merrem me shkencë dhe akademia punon, boton vetëm gjanat shkencore. Përgjithsi, këtu kom botuar disa libra, por libri i fundit që e kom botuar, kjo nuk kom botuar në akademi, se si thash, nuk është libër shkencor. Libri i fundit është autobiografia e ime, dhe më thonë, kujtime e përjetime, shenime biografike, prej fëminise deri mësot, si thonë. Kjo e botu e vjetë. Në realitet e ka shtypë, duka gjini i pes, edhe falenroj që është tash, edhe tash, e ku falenroj dhe për para. Por, në libri metet, sepse me gjithë se nuk kom dash të shkruj për vetën, me thonë drejtë, se nuk është bash letë të shkruhet libri për veten, se atëre ose del si me lavdu veten atje, nuk, shqiptari nuk duhet me lavdu veten, as në zdo njeri, duhet me lavdu puna, njeri unë e ladon puna, jo gjuha. Por një gjoha se po do në tjertë me shkruhet, dikur si nuk e mjeftë bash sa duhet, ta shkur kur se mjeftë mua sa unë e vetë veten, edhe unë e shkruhet ashtu. Gjatë kohës ndryshoj puna këtu dhe në Kosovë, u formuën shumë parti, u formuën shumë fakultete, Akademia Shkencave dhe krejtë, jesem për parë. Unë kom qenë dhe dekan në fakultet juridikë ekonomikë, disa herë për në kanë edhe dekan, më ne edhe në Akademia Shkencave kom qenë njëherë kryetarë, në kryetarë, kryetarë, gjitha do më thonë, këto i kom përjetuar. Po, ka qenë edhe një aksioni i gjaqeve që më kam e në kujtes, me vitin 1990, kemi dali, kemi pajtu gjaqe, që kemi menu se jonë 2-300 gjaqe, ato dollin nga të 2000. Kështu që gjaqe të jonë pajtu për hirë të interesit kombëtar, se mjaftë puna vdrasin shkijit, thënë të populli, edhe ne do të ashtrim dore njën e tjetit, të pajtohemi, mës të vrasim njën e tjetin për nga tresat e vogla, kënë qenë ato gjaqe, por edhe ka pas edhe nga tretës edhe të mëdha, sigurisht, por ato u falin. Bile, jemi habit, unë më kara rasi, unë i prisha, si më i vjetri që isha një ekipi, më kara rasi që jeshin raset për falin e gjatë shumë të rana, se ishin bo njërë jo njërzore dhe njërë të panevojshme. Por, kur ishte puna e komptare, interesit komptare, atër populli ka të regua shumë mirë kuptim, prej pavarësisë Kosovës. Kjo është një festë e madhe për gjithë popullin shqiptar e jo vetëm për Kosovën, sepse është një hap i madh drejt bashkimit kombëtar. Duhet me konsoliduar shtetin më mos pari, atër me ja filluar punëve tjera. Besoj se tash është koha që të kalojmë në ndërtimin e ekonomisë. Por edhe pavarësinë nuk e kemi plotë sa duhet, edhe e ngushtume, por bëhet hap pas hapi, duhet ta bëjmë na ta kemi shtetin si që kanë të gjithë fqirit tonë. Nuk mund ta pranojmë një shtet qëri nuk është shtet të mënë. Do më thonë shtet qëri ka punë të këtë dorë. Ne jemi 90% e më tepër jemi shqiptarë këtu, për këtë shtetë, për këto drejta tona kemi luftuar gjatë shekujve, prandaj edhe ne duhet ta thom fjallin ton ashtu si duhet jetë ajo fjall, jemi për drejtat barabarta për gjithë ata qytetarë që jetojnë këtu.
Unë shfrytëzoj rastin se gjithë shtetasve të Republikës Kosovës t'ju uroj nga zemrat ditën e pavarësisë. Të gjithë duhet të punojmë që ky shtet të jetë sa më parë shtet i konsoliduar, shtet me kuptimin e plot të fjalës, shtet i cili do të jetë një faktor i rëndësishëm për stabilizimin e qetësisë në këtë pjesë të Evropës. Profesor doktor Haki Shatri, profesor i historisë, thot: nëse Gjergj Kastrioti ja besoi krujen Vrana Kontit, populli shqiptar ja besoi mbrojtjen e shqiptarisë akademik Mark Krasniqit. Dhe nga sot e tutje, profesor Shatri thot: Mark Krasniqi nuk do të quhet Mark Krasniq, por do të quhej Vrana Konti i ri i popullit shqiptar. Lejoni të ftoj kryetarin e Vatrës, doktor Gjon Buqaj, që t'i thot disa fjalë për akademik Mark Krasniqi. Faleminderit gjithëve për prezencën të sot. Mark Krasniqi kalon me porosi, mos me majtë zi. Nuk i ka shku mendja me thonë që në New York mos mahet një minut heshtje, prandaj një minut heshtje për profesorin edhe për dy akademik të tjerë. Ishte një detyre jona, ashtë fatkeqësi dhe humbje madhe si me vdekjen e akademik Mark Krasniqit, por edhe dy akademikëve tjerë të njoftun, miqë bashkëpunëtor dhe bashkë idealista të gjithë e sa stabilitësi edhe Pajazit Nushi për humbin e cilvet duhet gjithë të shëndrojmë mushlimet njëri tjetrit edhe të shpresojmë edhe të urojmë që i vepra të tyre të jetë frymëzuese për gjeneratat që vijnë drejt arritjeve pozitive, drejt arritjeve kombëtare edhe drejt bashkimit kombëtar. Me rastin e vdekjes akademik Mark Krasniqit, lindi spontanisht ideja për organizimin e një përkujtimi këtu në komunitetin shqiptar-amerikan të New Yorkut me rrethe për të treguar respektin tonë për këtë adhetar të shqum dhe mirënjohjen për kontributin që ai dha kulturës shqiptare edhe në mënyrë të veçantë të arsimit edhe luftës për liri e pavarësisë të Kosovës. Në tubimin e sotëm, ata që e njohën nga afër ose admiruan nga largë qofën Kosovë ose gjatë vizitave të ti në Amerikë, do të kenë rastin të sjellin kujtime dhe mresa personale, kurse në një rast të përshtatshëm ma vonë. Mund të organizohet një konferencë shkencore, ku do të dëgjojmë studiuës e njohës të kualifikuar mbi jetën dhe veprën e këtij personaliteti kombëtar të shumanshëm. Me gjithë thate, rasti e lypë që këtu të njëfimi me disa të dhana biografike të shkurta, që në vërtet i ndihmuam edhe po i kaloj, po përmendi vetëm se në vjetin 1960 ka doktoruar në Universitetin e Ljubljanës, sepse në Beograd e refuzuan, masi tema e ti kishte të bëjnë me gjeografi edhe me etnografi, kishte të bëjnë me qashtin e Kosovës, ku ai në mënyrë shkencore ka rreshtuar studimet e tij që shovenizmi serb nuk i shkonte për shtat. Prandaj ai ju ka drejtuar Universitetin në Ljubljan, të cilët e kanë çmuar shumë, e kanë vlerësuar tezën e tij dhe ka doktoruar atje. Prej vitit 61 ka qenë profesor në Universitetin e Prishtinës, deri sa pushteti antishqiptar serbo-komuniste përjashtoi nga arsimi në vitin 1981.
për studentat edhe për kolegët ka me gjithmonë profesor Marku ose Bacamark i nderuam edhe dashur. Bacamark e thrishte me respekt edhe presidenti Rugova, të cilit Bacamark i nëjti gjithmonë për krah besnik. Ka qenë nën kryetari Akademisë Shkencave dhe të Arteve të Kosovës, kryetari i pari i Shoqatës Shkrimtarëve të Kosovës, kryetari i Partisë Demokristiane të Kosovës, disa herë prodekan e dekan i Fakultetit Juridik Ekonomik, antarë i Akademisë Shkencave të dhe Arteve të Kosovës edhe Akademisë Shkencave të Shqipërisë deri në fund. Si autor ka shkruar shumë libra shkencor, letrar, publicistike dhe tekste shkollore. Posta e porositun, lepëri analfabet, monografimi Rugovën, monografimi Lugun e Mi Rugovën, krahin geografike, Mi Lugun e Berani, rajt tona etnike, besa, toleranca, edhe mikpritja, gjithë temat pasashme, mikpritja në traditën shqiptare. Janë disa nga titujt që e ka botua. Ka përkthye disa romane e përmledhje poezish nga sërbishtja e slovenishtja në gjuhën shqipe. Si polemist njifet sidomos me shkrimin që botojnë projtet nga sulmet e intelektualve dhe shovenisteve dhe pushtetarve të sërb në vitin 1966 me forcen e fakteve edhe të guximit personal, si e tregon tema qëndrime shkencore, qëndrimet shkencore në fund të politikës anti-shqiptare. Guximi i tij ishte mbështetje e fortë morale edhe për intelektualë tjerë shqiptarë në Kosovë në kohë presioni edhe në kohë përsekutimi. Në vitin 1992 paraqiti një raport në Parlamentin në Bruxelles në projtë të çështës së Kosovës me titull Kosova sot, Kosova Today. E një vepër tjetër me vlerë madhe kombëtare është edhe roli i tij gjatë procesit historik të pajtimit të gjatë në Kosovë. Burr i ndershëm, i sinqert, i këndshëm, në shoqëni, i amël, biseda, cilësi këto që shumë prej jush i keni shijuar, patëm kënaqësinë me i shijuar masën i herë edhe në vatër. Agim Karagjozi i padhurua një libër me dedikimin Akademik Mark Krasniqit me admirim e mirënjohje për kontributin madhor që ka dhënë kulturës shqiptare edhe mbrojtjes të drejtave të Kosovës. Kujtim nga Vatra, Agim Karagjozi, New York, 20 prill 2014. Kjo e kam marrë prej librit që përmendi Indimi Krasniqi, kujtime për jetime. Akademik Mark Krasniqi ka marrë shumë çmime me vlerësime akademike, kombëtare, ndërkombëtare. Ai është nderuar me medaljen e art lidhjes prezidentit nga presidenti Rugova, edhe me medaljen në erë komit nga presidenti Nishani. Ai ka meritën e madhe të ngritjes monumentit Skënderbeut në Prishtinë, si iniciatori dhe organizatori i palëshëm deri në realizimin e qëllimit. Kam pas kënaqësinë me qenë pjesë e publikut të gëzuar në tubimin festiv të asaj dite, plot emocione të 28 nëndorit 2001 në sheshin ku ungrit monumenti. Bashkimi kombëtar ishte synimi jetësor, ai është edhe amaneti i tij i fundit për shqiptarët. I lehtë qoftë dhe u i tokë samër të Kosovës, i paharrueshëm qoftë kujtimi i tij. Rusia jemi ose kullë, bësë me hekdor për e drejtëson bashkimit kombëtar. Në vazhdim e lejoni të ftoj njëri ndër aktivist të vjetër të komunitetit ton, një herëshit edhe nën kryetar i Vatrës, mik personal i akademik Mark Krasniqit, zotëri Agim Regjen. Miq të nderuar, para se të them diçka për mikun tim, për mikun ton, të madhin akademik Mark Krasniqin, do t'ju them edhe njëherë ngushëllime. Të gjithë juve këtu dhe familjes së tij, ngushëllime për humbjen e të shtrenjtit ton, të profesorit të pashoq akademik Mark Krasniqit. Këtu dhe tash,
Më duhet t'ua them se profesorin e njoh ashtu si se njohin gjeneratat e shqiptarve, që nga femëria ime, që kur i kam bajtur me respekt në duar librin antologjik të poezis shqiptare për femi, Postën e Porositun. Librin me të cilin jemi rritur dhe me porosit e të cilit jemi edukuar ne shqiptarët që jetonim në tutelën komuniste, me të cilin kur nuk është pajtuar profesori jonë. Por unë kam pasur fatin e madhë që profesorin tonë ta një tashë një qerek shekulli, që nga viti heroik, nga vitet më të mëdha të historisë shqiptare, që nga viti pajtimit të shenjtë kombëtar, që nga viti 1990, kur profesori Mark, bashkë me intelektualet dhe figurat më të shura shqiptare, si Anton Qeta, Bajram Kelmendi, Azem Shkredi e të tjerë. Kishtë arrit në New York me një mision të shenjtë, me misionin e pajtimit të shqiptarve dhe të faljes e gjaqeve. Që nga ato ditë të korriku të vitit 1990, profesor Marku është bërë pjesë e jetës, e preokupimit, e mendimit tim dhe ashtu si shkoha lindë dhe kryon personalitete të mëdha, jo rasisht ai bashkë me të madhin e të mëdhenve me presidentin historik Dr. Ibrahim Rugovën, si burrat e pashoq të shqiptarizmes u bën pjesë jo vetëm e jetës sime, por e të gjithë neve që përpiqeshim për Kosovën e për Shqiprinë, për shqiptarët dhe për çlirimin dhe demokratizimin e tyre. Dhe kurdoherë që ndjesha i pafuqishëm, kurdoherë që punët dhe çështjet e kombit nuk na shkonin mirë dhe ndjesha i dobësuar, i pashpresë dhe i zhgënjur, më kujtoheshin këta burra të burrave, president Rugova dhe akademik Mark Krasnisi. Dhe prap ndjesha me fat, fuqizosha, trimrosha dhe bashkë me shokët e mi të punës e të idealit vazhdonim rrugën tonë të madhe. Shkurja në amshim me profesor Markut e njeriut i cili kishte lindur si njeri i kombit dhe për kombin është një humbje e pazavendësueshme dhe sot, edhe nëse likështohem sot ose nesër, unë do të ndjej mungesën e fjalës e ti, të këshillës e ti, të urësisë e ti, shumë të thellë. Miq të nderuar, sigurisht se unë, po edhe ju, do të keni në çdo prag feste një boshllak, një zbrasti, dhe ato festa tona në të cilat këmbenim urimet dhe mesajët tona të mbarësis, festat e krishtlindjeve, festat e pashkve, festat e pavarësis 28 nëntorit e madhë dhe festat e vitit e ri, nuk do të kenë më atë ngjyrë dhe atë shije që kishin kur në këmbimin urimet tona me aqë shumë shpresa e përgëzime e mbarësi. Miqtë të ndëruar, për mu as vizitat në Prishtinë e një vendinjen time në Pej, nuk do t'jenë njësoj pa akademikun Mark Krasnisi, dhe do t'jenë më të varfëra për shumë qka, sepse atje ta shëtutje do t'me përcjell vetëm kujtimi për te, jehona e fjalëve të ti, e humorit të ti të pashoq, e gjesteve dhe guximit të ti njerëzore kombëtarë. Zonja dhe zotrin, me gjithë se nuk dua të likështohem dhe dua t'ja zë pritën vajt e lotit për humbjen e madhe të të madhit profesor Markut, dhe nëse likështohem, dua të me falni se udhëtimi për në amshim i të shtrejti ton në la neve vetëm këtu në Amerikë, shqiptarët të tjerë ku do ku janë, në se cilin cep të trojeve shqiptare, në la pra në shqiptarve më të varfur, në la pa demokratin e madhë, pa detarin e shtrejnët, në la për një hap e për më shumë hapa me largë idealeve të shenjta shqiptare. Sepse, a ishte një nga ato shtyllat e mëdha të kombit, të demokracisë, të pajtimit, e një mend të një mend kombëtar, të pavarësisë dhe përparimit të shqiptarve.
miq të nderuar, edhe një herë ngushëllime familjes dhe miqve të profesor Mark Krasnishit, të gjithë juve këtu, për jetë e më të lavdi dhe i leti qoftë dhe i Kosovës. Më 19 qëshor të vitit 1991, isha në Washington DC bashkë me profesor akademik Mark Krasniqin dhe disa intelektualit tjerë. Pas një takimi që patëm me kongresmen Bill Ben Gilman, shkum në hotel për të pushu pak. Aty mora një lajmë të gëzushëm, sa ditë më kishtë lim një vajzë dhe quhet Liridona. Emrin e saj, u alash intelektualet të caktojnë. Akademik Marku tha, kem arë për të kërku liri, dhe emri i saj është Liridona. Ftoj Liridonën që të fletë disa fjallë, ashtu si që ajo e njofu vetë akademik Mark Krasniqin. Unfortunately, unlike all of you, I was too young to have the pleasure to fight alongside the great Mark Krasniqi towards an independent Kosovo. Instead, I was fortunate enough to know a different side of this great academic. I knew him as Aji Mark, a man who often stayed with my family during his trips in the US, a man who I saw as family. My memories are of the two of us eating shashankas all week long without stopping, breakfast, lunch, dinner. That's probably why I can barely eat the stuff today. I remember how he would, even after a day of meetings, travel between DC and New York, still make time every night to read me poems from Puesta por Escrito and Liepre Analfabet. Those are my favorite poetry books by him. I still have the original copies of both, worn, with individual poems he wrote just for me inside the covers. And I carried them with me even when I began my own studies. I will always remember, as I grew older and I spent time with him in Pristina and his home outside of Peja, he would be full of energy. To me, he was always ageless. No obstacle could stop him, and time never defined this man. Today, we are all here to remember him as a great academic, a man who embodied perseverance as he worked towards a goal some once believed was unreachable, and a charismatic individual. He will forever live on in my memory, and hopefully all of yours. May he rest in peace. Kemi dhe disa të tjerë që dëshirojnë t'i thonë disa fjalë për akademik Mark Krasniqin, po para se të vazhdojmë me këto fjalimi, do të shohim edhe video numër 2 të përgatitur Enkas për këtë takim. Jeta bartë gjithë ka. Përndaj edhe e imja ka pas gjarje, kujtime, në dhi, ndryshme. Por më duke se jeta e gjatë në kushtë të mirë fort. Me jetu unë 95 vjetë, ajo është për më duke e parëqyshme se organizmi për këtë kohë e vëndë vetën, hargjohet. Por ju nuk jeni hargju, profesor, të gjitha kanë lakmi, jo vetëm vitet, po edhe punën, veprat, veprimtarin. Me të vëndë vetëune, nuk moj mëndë si kom si janë ismunë në njëherë gjatë jetës ime. Vetëm tash më ka, po thamë, dhe tash vojnë ka ardhë, bëllë kjo smunë. Se, si sash, 95 jetë janë te për ta. Por për atë kohë si kom qenë snosh, jo përpjek me i hargjua në dobi gjithka me ban për komin shqiptarë, për bashkimin shqiptarë, e cila është e drejtë e jona. E Evropa në ka shumë borë që neve se më në 1913 në konferencën e ambasadorëve në Londër, është
shpartalue Shqipëria etnike, e cila edhe sot e kësa dite mosët gjysma e popullit shqiptar, e mosët gjysma e trojve shqiptare janë në robninë e malit zi, Serbis, të Macedonve edhe të Grekve në Shqipëri. Prandaj, kjo është drejta jonë se gjithë popullit në Evropë e kanë shtetin e vetë. Përveç popullit shqiptar, i cili është më i vjetri në këtë pjesë të Evropës, edhe i cili ka luftuar kundër okupatorit turk 500 vjet, më shumë se çdo popull tjetër në Jugosllavi. Keni bërë shumë për popullin, për Kosovën, edhe çka kishit me bëa sikur ta kishit edhe një jetë tjetër? Kisha me vazhduar këtë luftë deri në fund, deri në fitore. Por me shnetë mirë, kuptohet që ose... Dhe cila është fitoria si pas jush e popullit shqiptar, cila dhe duhet ishte? Pa tjetër, bashkimi kombëtar një shtetë shqiptar. Pa pakisat të huja, pakisat që i kemi këtu ato janë anëmisore, këta janë të ardhën këtu për me zbatue dhe me përkra politikën antishqiptare, shoviniste të Beogradit, dhe më tanë me sënu Kosovën. Prandaj, unë dhe kisha me banë nërysi, si që përbojnë këta qeveritarë që i kemi tash në krye. Ata përpunojnë vetëm për interesin e vetë, personal. Kështu që shumë isha për ty në janë të zhytin krime, nërysme, bile dhe në vrasje, edhe sigurisht tash janë edhe kundra gjyqit special. Na nuk jemi lirë. Na jemi të lirë për i Serbisë, se krenjë, por nuk jemi njerë që vendosim për fatin tonë hala. Prof, si pas jush, si duhet të arrijet bashkimi kombëtar? Bashkimi kombëtar duhet të arrijet ma para në bashkohen shqiptartë, aty ku janë të coptumë, krenja nej, me këtë ide, që duhet pa tjetër të bashkohemi edhe me zdo kushtë. Me Serbinë, me këto konferenca, vetëm faktori kombëtar, po përpiqet me i forcuar Serbisë këtu drejtat e saja në Kosovë, sa më shumë. Ajo është një gjë e padrejtë, një gjë gabueshme, edhe në këtë mënyrë faktori ndërkombëtar po përgatitet këtu në Kosovë Palestinën e dytë në ditë, se do të vinë gjenerata tjera, si janë më të mesme, ma guzimtare, ma të mërshme, se ne, edhe të të bërë me Serbinë. Serbia e ka argumentin ma të fort për drejtët e vetë, e zoja se, forcen, po dhe ne kemi forcen. Edhe ne tashemas, këtë gjenarët nuk e bënë ato, po gjenarët të si vinë kënë me bënë. Palestinën me formu këto, me formu qetat që janë vendosuna me bënë diçka për adhërën. Prof, bashkimi në kuptarë në nënkuptonë prishin e kufive, prishin e disa shteteve. Më ndoni që kjo është e mundshme? A pak, po ju do këtë si kanë shërzuë trojët shqiptarë dhe popër shqiptarë që prej konferences Londres në 1913. E pak shqiptarë kanë vra, me qina mija shqiptarë ka vra Serbia, edhe Malizi, edhe Greqia. Për nej, këto kufi janë të dhunës. Këto kufi janë të pa drejtë, këto pa tjetër duhet të rëshojnë. A mendoni se këj bashkim kombëtar nuk dhe tjeti i lartë, sa i një optimist se dhe të realizohet këj bashkim kombëtar? Jo shpejt, por duhet bëhet luft e pa nërprerë. Luft në Serbin, se Serbi po i ra në kokë, me që kishë nuk mërë veshë, asë nuk dhënë. A i që është të që ka bëhet hartën e Serbisë madhe, në memorandumin e Akademisë Serbe, edhe këta nërkomtarët asë nuk e përmenë në bilatë punë. Datë punë që është krejtë, pa ku përshrihet Serbinë e madhe, Shqipëria, Greqia, pjesë, kjo Bosna, Hercegovina, Malezi, Macedonia, edhe pjesë dvogla të fësirë dhe tanë krejtë, edhe për Romanisë, edhe për i kësaj
specialisti vetë diskutojnë. Po faktorin e kombëtar këto kur gjon nuk jep rëndësi se kjo këtu po bën Serbia. Serbia duhet me shkut prej fesrave të imperializmit rus. Edhe kjo është një asi. Në gjënë që nuk bëhet. Serbia hinë gjithkun, gjitha organizatet evropiane. Po gjithmon kome me të koalitrojës i politikës zaptuse ruse. Kështu që duhet me na jemi populli ma pro-amerikan e ma pro-evropian prindimorë se zdo popull gjithë në Balkan. Ato nuk pëshmojnë sa dohet këtë vërtet tonë. Këto ditë jeni pak, e keni një grip, një flamë, nuk keni mirë fort në shëndet. Po në dhe stuj flamë, në dhe stuj kancer. Unë e kom kancerin, edhe nuk ja kom frigën as pak, se kancer e bon punën e vetë. Dhe më tonë në leronë prej këtyne të lasëve që i kemi mi krye, edhe pëshojmë ma në fundë. Por, pësëmë, për lejtët tonët, komtare, për përshkimin komtare, duhet mu bërë luft e pa preme, e pa pushushme, sepse nërëshi nuk pon me Serbin, me Malnezi, me Macedonin, mu bërë vërës. A është kjo përësia ju i e fundit për shqiptarë që... Përësia jemi ose kur, mos me hekdor prej drejtët son të përshkimit komtare, të shtetit shqiptarë, që sot për shemëll, kus e ka përmen prej politikanëve drejtash se Kosova është Republikë e Shqiptarëve. Shqiptarët kanë dherët me sheku i gjak për më bërë një Republikë, një herë, ma të lani asaj Republikë me ju bashku e tjerat, edhe ato duhet me thënë hoptat, në luftojmë për komin tonë, jo për Serbin. Serbin e kemi anëmik edhe do të kemi gjithmonë anëmik, dheri sa të jemi na luftarë për drejtë tonë. Prof, të dëshërej shëndet, Faleminderit shumë, unë jëmë shumë mirë njohës në i popullit shqiptarë, që qëtë kontribut vogël që kom dhe mëne për qashën komtare, e ka ditë me shmu, edhe mu me më lefdu me më quve në qilë ku në këkom vendin, për atë angazhim që kom dhe në gjatë i zesime. E falëmëraj shumë popullit shqiptarë, sa është popullit mojë nërshëm në Europë. Nuk ka asë një popull, asë për safërmi, nërshëm si është popullë shqiptarë. Ajke ka moralin e nëllët, tradicional, prej cilë shkën metë dhe disa gjana shumë të mira që i praktikit gojmë së dhe kësa dite. Në vazhdim, ftoj një prej përprimtarve shumë vjeqarë në Shtetet Bashkuet Amerikës, redaktor shumë vjeqarë i Zërit të Amerikës, antar i Këshillit Kombëtar të Botrës, dhe të mos i numëroj gjitha ato veprimet e tina, sepse ajo shumë i njoftur në komunitetin ton, të nderuarin Idriz Lama. Faleminderit. Zoja Zotni, unë nuk kam gjendje me folë për profesor Mark Krasniqin sot. Asë nuk kam me qenë gjendje nesër. Tamam 60 ditë më parë, kam qenë në zëns i shkollës filore, klasës parë, në katonin vundhaj të rritit klasët gusinës, ku ishte hapë shkollë e parë Shqipën në dëvend. Edhe aty në libër të leximit e kom pas post në porositun, profesor Mark Krasniqit. Në zënsit e mirë dhe në zënsit jo të mirë, janë rritë, edukue dhe do të lindin rritën dhe edukohen me veprën e Mark Krasniqit. Profesor Mark Krasniqi është i gjallë, ka qenë dhe do tjetë ikonë e kulturës tonë kombëtare tipike përëndimore. Në qoftë se nuk dim me bë dallimin midis asaj që i thonë tipike përëndimore kulturë kombëtare dhe e bërzime atë lindore, qoftë slave, qoftë orientale, turke, atër është amaneti ti i fundi që e tha vetë s'kam nevoj të flasë. Humbja ti është humbje komtare, qoftë i përjetë shëmë kujtimi ti.
Ashtu kam ndjenjën që të ftoj një veprimtar të dalluar të komunitetit ton, ish kryetar i Lidhjes Demokratike Dega New York, antar i kryesisë së Botrës, antar i Këshillit Kombëtar të Botrës me vite të tëra, zotëri Marian Cubin. I nderuar kryetari i Botrës Dr. Gjon Buçaj, i nderuar Besim udhëheqësi kësaj ceremonie, të gjithë ju bashkëdhëtar, faleminderit që sot gjendeni në përkujtimin e akademik Mark Krasniqit. Me të vërtetë sot është edhe një datë tjetër historike, është 5 shtatori, 18 vjetori i kalimit të nënës Tereze në atë botën tjetër ku është tash edhe Mark Krasniqi dhe shumë të tjerë. Prandaj unë dëshiroj vetëm shkurtimisht të them se shpeshherë bëhet pyetje se sa ka qenë besimtar apo sa kanë qenë disa lidera të mëlej shqiptar, besimtar dhe religioz. Po marë kryesisht për Mark Krasniqin, që shofë edhe në përshkrimet të ndryshme, dhe dëshiroj të theksoj se 4 vite ma parë, në përurimin e ngritjes të shtatorës nënës Tereze në Pej, me 11 gusht, që e kishte fjallën kryesore përveç i peshqit të Kosovës edhe akademik Mark Krasniqi, kur ai deklaroj se Nëna Tereze na ka ndihmuar në tokë dhe na ka ndihmuar nga qilla. Prandaj, kjo ishte një shprehje e Mark Krasniqit që ishte besimtar i madh. Të njëjtën gjë unë konsideroj që për fanolin ton të madh, shpesh herë është bërë pyetje sa ka qenë besimtar. Fanoli ka qenë besimtar i madh dhe ka dëshmuar edhe me hapjen e kishës së parë ortodokse në Boston, e ka dëshmuar me shkrimet e veta dhe me qenjen e ti edhe për shkop. Po ashtu, për doktor Ibrahim Rugovën, kryetarin historik të Kosovës, shpesher është mendu, a është besimtar, ku i takon. Por besoni një njëri që e ka lejuar katedralen në Prishtin, një njëri që e ka bekuar me dur të veta katedralen, nuk është jo religioz, por religioz i madh edhe i fort. Prandaj, këto humbje të rënda, gjithmonë në kanë dobësuar, sepse kemi met pa njerëz të mëllaj, se kur tash jemi pa Mark Krasniqin, po Mark Krasniqi shkoj edhe me shumë shok, me akademik Pajazit Nushin, Esa Stavilecin dhe doktor Aleksandr Stipshevicin, i cili ka qenë një albanolog, një njeri më i njoftur për historiografin e shqiptarve, për cilë kanë mësu shumë shqiptar dhe të paharrushëm qofshin të gjithë këta, dhe gjeneratët të reja lindëshin njërë si këta. Faleminderit shumë. Me këtë smet, me këto ditë të fumit, kom pas dëshirë me botu dhe një liber, një liber timin, cilën po pregatit bashkë me mua, Bajrus Morina, dhe mos të angazhore të libri shumë, por nga ona tjetë, a liber do të jetë imi, por do të jetë dhe autor të nërshëm, për disa që ashte se neve në nevojitën me ditë. Mili, une më te për përshkruj këto për njerëzit që i kemin në pushtet e klenej, se shra për ata që meren me shkencë, se i dinë gjanjat ma mirë se une. Por, këtë libër po financën patriot i njohtun, Hajder Harri Barektari, prej familjes barektarëve të Vrenhosit, i cili jeton që shumë vjetë në Amerikë. E shmoj shumë lartë këtë njeri, bile e njështë i kushëri të imin, edhe i mund që ashtu më shkru në mund kushëri në imin. Jemi të një fisët, jemi krasnisë, edhe duke gjeni i pjesë ka shprejë nga dishmërin me në një mund, me shqipshkruar në vetë, që kjo libër të botohet sa më shpejtë. Unë e falenroj të dytë, Barektarin, Harri Barektarin, edhe Ekrem Lukën, cili është kryetari e Tukazini. Kur mos me hek dorë prej drejtë e sonë të bashkimit kombëtarë. Doli nga botimi libri i fundit i akademik Mark Krasniqit. Por rësia ime për shqiptarët, mos ishtë një dorë nga bashkimi kombëtar. E pako para vdekjes, akademikut i u plotësua një dëshirë.
Ati u botua libri Porosia ime për shqiptarët, mos heqni dorë kur nga Bashkimi Kombëtar. Jalsova librin duar, e mori, edhe pse ishte në gjendje të rënd, por kishte mundësi të komunikimit, fliste, e pau, e shfletoj, i pëlqeu, u knaq dhe më tha, prej këtij momenti edhe nëse vdes, aman ju lutem as mos shani, as mos vajtoni, unë po vdes shumë shumë i lumtur. Të nderuar bashkëdhëtar, më lejoni që në emër të Vatrës dhe në emër timin personal, të falenderoj përzemërsisht njërin prej përprimtarëve më të mëdhaj shqiptar në Shtetet Bashkuara të Amerikës, që nga Noli, Ekonica Akëndej, të madhin Zotin Harry Bajraktari. Kam nderin të falenderoj Zotin Bajraktari për botimin e kësaj vepre që e bëri të pamundën të mundur. Zoti Bajraktari e botoi veprën vetëm 2 ditë para se të vdes akademiku jon i nderuar. Po ashtu Harry Bajraktari na ka nderuar gjithve duke u thuar më një herë nga këtu të shtundën dhe merr pjesë në varrimin e akademik Mark Krasniqit në Kosovë. Më lejo që edhe në emrin tim personal, të familjes time, të Vatrës dhe gjithë shqiptarëve të falenderoj për këtë vepër kaq të madhe. Ju ftoj Zoti Bajraktari që të keni fjalën e rastit mbi kujtimet tua me akademik Mark Krasniqin. Të nderuar pjesëmarrës të këtij tubimit për kujtimor, shpreh ngushëllim gjithë juve, komunitetit ton dhe kombit shqiptar për profesor Mark Krasniqin. Së pari, dëshiroj të përshëndes iniciativën e Vatrës për mbajtjen e këtij tubimit për kujtimor për akademik Mark Krasniqin, i cili para pak ditëshe ndroi jetën në Prishtinë. Si që dini, profesor Krasniqi ishte dhe mbeti një personalitetet e shquar të kombit dhe kulturës shqiptare. Veprimtaria e tij shumë vjeçare në çështjen kombëtare dhe në publikimin e një vargje librash, studimes, artikujsh, shkencor, si dhe të disa shkrimeve letrare e bejnë akademik Mark Krasniqin një figurë të rëndësishme për mas kombëtare të gjithë kulturës shqiptare. I ndjeri Mark Krasniqi me punën e tij të madhe që bëri aq kohë sa jetoi. U nderua, u respektua dhe u vlerësua si nder i kombit. Të rralljen njerëzit e tillë nder në qëtë aq energji i përkushtojnë qeshe shqiptare dhe bashkimit kombëtar. Ai si i ri, pase si shtypja e poplit shqiptar në mbretërinë serbe dhe pas luftës së dytë botënore nga regjimi i Ert Rankovićaj dhe klikat tjera të Beogradit, si intelektual që ishte i angazhuar që përmjet shkrimeve dhe punimeve shkencore të tij i rrëzonte tezat e hegemonizmit të akademisë serbe, të cilët pretendoni Kosovën para shteteve evropiane të nxirrni se Serbia e vjetër. Akademik Mark Krasniqi ishte antar i Parlamentit të Kosovës, kryetari i Shoqatës së Shkrimtarëve, autor i shumë vepra shkencore, veprimtar i njohur në i çështjes kombëtare. Të nderuar pjesëmarrës, unë po sa mora lajmin për vdekjen e profesor Mark Krasniqit, u nisa për Kosovë, që të merrim pjesë në vërrimin e tij. Me qenë se i ndjeri ishte mik i familjes sonë të madhe Bajraktarit të Vranocit, mik i gjyshit dhe i babait tim, dhe kur e njohër, u bërë mik i madh i tij. Sësaher që vinte në New York, e kem takuar dhe shoqëruar në Washington për Kosovën dhe për çështjen shqiptare.
Akademik Mark Krasniqi ishte mik I prezidentit Rugova dhe u mbet besnik deri në vdekjen, ideve të tij sasaj përket Kosovës dhe çështjes shkëmtare. Ishte gjithherë në mbështetjen e tij. Në Akademinë e Shkencave të Kosovës, ku u fol për jetën e profesor Krasniqit, u vlerësua lart veprimtaria e tij shkencore, kombëtare. Nga antarët e kësaj akademie dhe ju bën nderimet e larta shtetërore. Në këtë të bim komemorativ ishte dhe prezidentja e Kosovës Atifete Jahjaga, kryeministri I Kosovës Isa Mustafa, ish prezidenti Fatmir Sejdev, antarë të parlamentit të Kosovës dhe personalitetet e tjera të politikës dhe të kulturës shqiptare. Akademik Mark Krasniqi ju bëj nderim I veçantë. Kortezi me trupin e tij të vdekur, I mbështjellën me flamurin kombëtar nga lokalet e Akademisë së Shkencave, u përcjell me tingjen e muzikës mortare në përsheshin kryesor të kryeqytetit të Republikës Kosovës, duke ju bënë nderimin nga shumë qytetarë të Kosovës dhe për disa qasje u ndal para përmendorës së Ibrahim Rugovës dhe Skender Beut dhe shtatorës së Nobelisë shqiptare Nën Tereza. Ai në të gjallët e tij kishte një përkushtim të jashtëzakonshme ndaj këtyre tre figurave të shquar shqiptare e kombëtare. Ishte iniciator i vendosjen se përmendore se Gjergj Kastrioti Skender Beu në sheshin kryesor të Prishtinës si personalitet më I madh kombëtar të gjitha kohënave. Pas kalimit në sheshin kryesor të Prishtinës, arkivoli me trupin e vdekur u vendos në pallatin e rinis në Prishtinë, ku ju bëhen ndërimet të larta që nga qindra qytetarë, pasaj u drejtua krah vorresave në Dragodan. I fundit nga I nderi u nda akademik Nexhat Daci, I cili foli mbi jetën veprimtarinë e Mark Krasniqit. Në ndarjen e fundit merren pjesë vajza e Tina Drita, familja Krasniqi, shumë qytetarë nga të gjitha trojet shqiptare dhe personalitetet e tjera të kulturës dhe politikës son. Ishte nder I madh për mua që flamurin me të cilin ishte mbështjellur arkivoli I akademik Mark Krasniqit në momentin e fundit të ndarjes Gjok Geci dhe familja Geci madhruun. Ishte ky një moment preks dhe një moment që me beri krenar që e njoha bashkëpunova me te për kohë të gjatë për qështjen kombëtare. Shfrytëzoj rastin nga këtu bim për kujtimor të organizuar nga Federata Panshqiptare Vatra të falemendroj edhe Zotni Gecin, familjen Krasniqi, që me nderuan, me respektuan. Këtë flamur të nderit do të ruaj si kujtim për mikin tim të paharrueshëm akademik Mark Krasniqin. Ju faleminderit shumë. Para se të përfundojmë, patëm edhe një kërkesë për një fjalim të shkurt nga Zoti Tom Paloka. Bashkëdhetar të nderuar, zonja dhe zotri, falenderojmë organizatën patriotike Vatra për organizimin e këtij përkujtimi mortor për akademik Mark Krasniqin dhe të flasësh në këtë përkujtim mortor për profesor Mark Krasniqin që nuk e patëm as koleg e as të moshës, por si një mik të fjalës, të takimeve të rastishme e herëherë edhe të organizuara është bukur vështirë. Mirë po, në kalvarin e ngjarjeve të kohës në Kosovë, për profesor Mark Krasniqin mund të flasim me orë e ditë të tëra,
e të shkruan libra voluminoz për të gjitha ngjarjet e sprovave të mëdha në për të cilat kaloi populli shqiptar në Kosovë. Ndërkaq, profesor Markrasniqi në çdo betejë, në çdo botim të librave, në çdo prononcim në mjetet informimit në Kosovë dhe jashtë saj, shkelqev si meteor, si në mal, po ashtu si në vëri, si në kish, si në gjami, në Evropë, në Amerikë, në Kosovë e në ish Jugoslavi, duke folur e punuar me tërqenjen në jetën e ti për të mirën atë dhevë të ti Kosovës e Shqipërisë. Ky përcaktim burëror e adhëtar i akademik Mark Krasniqit si një promete i çështjes kombëtare shqiptare e kishte burimin të edukata familjare i rritur me parimet etike të katolicizmit që ta doj njeri unë mirë, pa dallim feje, krahine dhe ideje, ti dalzat kombit dhe dhevt, i cili mund të shkelqej e të lullëzoj vetëm e vetëm duke qenë i bashkuar. Prandaj, ai i pushtoj kujdes të vazhdushëm bashkimit kombëtar, i cili ishte qëllimi qendror i ti. Profesor Mark Krasniqi edhe në rrethona tepër të rënda në Kosovë, që për një fjalë apo veprim mund të shkojë në burg nga regjimi famkeq terrorist i Serbo-Jugoslavisë, ai e shfaqte pa hezitim mendimin e tij të lirë për të vërtetën politike dhe historiko-shkencore të popullit shqiptar si populli më i vjetër jo vetëm në Ballkan, por edhe në Evropë. Dhe qarqet shoveniste serbe, kjo i godiste si një rufe apo tajfun që ishte i vendosur, ishte trim e kombëtar, duke vepruar si një institucion i vërtet i çështjes kombëtare shqiptare të Kosovës në veçanti. Me kujton në këtë drejtim fjalet e një profesori nga Tirana, para shumë vitesh, kur një delegacion i profesorve nga Prishtina kishte shkuar për herë të parë në një simpozium në 500 vjetorin e vdekjes së kryeheroit të gjitha kohërat, Gjergj Kastriotit Skënderbeut, kur pa e pasur në program, i kishte pritur në një takim në Kruj, udhëheqësi komunist i shtetit shqiptar Enver Hoxha, dhe askush nga delegacioni i Kosovës nuk kishte guxuar të flasë përpos profesor Mark Krasniqit, që edhe Enver Hoxha e lavdron për këtë në një vepër të tij. Duke thënë para ti, profesor Marku, shoku Enver, ne shqiptarët në Kosovë jemi të lindur dhe rritur me Shqipërinë në zemër dhe se çdo guri i Kosovës është i përgjakur për Shqipërinë dhe aspiratat e bashkimit kombëtar. Përveç kësaj, po ashtu me kujtohen edhe fjalët e të dënuarit shumë vjeçar, zotit Adem Demaçit, para sa vitesh, se kur kom dalun për herë të parë nga burgu i Serbisë, prej profesorëve shqiptarë, vetëm akademik Mark Krasniqi ndalej dhe përshëndetej me mua në atë kohë. Gjithashtu, kur herëherë disa hokus bokusa, ranga dangusa e moralu pususa mundoshin ta kritikonin presidentin Ibrahim Rugova të ndjerë, ishte pikrisht profesor Mark Krasniqi, avokati më i miri i tij,
për të treguar të vërtetën njerëzore, të cilin e donte pa hile. Dhe sa herë që e takoja në Prishtinë, me pyste për Amerikën dhe për vetëm dy njerëz, vërtet për shumë njerëz, po dy në veçanti, për Hajdar Baraktarin dhe Besim Maljotën. Hajdari e tregoi veten edhe kësaj radhe, sepse me të dëgjuar lajmin për vdekjen e tij, shkoi drejt e në Prishtinë në varrimin e profesorit. I parushëm qoftë kujtimi për ty, o akademik Mark Krasniqi. Lejnë që të ftoj profesor Mithat Gashin, i cili dëshiron të recitoj një poezi të akademik Mark Krasniqit. Të ndërruam zonja dhe zotni, ju falenderoj për pjesëmarrjen që keni marrë pjesë këtu me ngushëllunja një tjetrin, si kjo është për një person si akademik Mark Krasniqi, ne du të ngushëllëm një një tjetrin, humbja ti është e madhe. Unë do të flasë një 2-3 minuta në lidhje me eksperiencët e mija që kam pasë me direkt me profesor Krasniqin, dhe masën e do të lezoj një poezi, i cili e ka shkru me 28 nëndorë të vitit 1941 në Padovë të Italisë, edhe poezin ja kushton Kosovës. Profesor Krasniqin e kam taku për herë të parë në vitin 1991 në New York. Disa për fotografive që pam aty, ishte një fotografi që ishte profesor Krasniqi, profesor Gjepshosja edhe ish ambasador Abdi Baleta, dhe një tjetër pam edhe një djalosh tri së bashku me profesor Krasniqi, në aji ishte Besim Maljota. Në 91-shin në New York u bën një pritje për këta tre persona, profesor Mark Krasniqin, profesor Gjepshosjen, edhe nërme këta ishte edhe Abdi Baleta. Aty jam taku me profesor Krasniqin dhe i kam dhuru një liber të... Po, aty i kam dhuru një liber të profesor Miftar Spahis, edhe e mori liberën me një mirësjellje të shkëlqyeshme, më tha të bëj shumë të falë autorit të për cilin kam shumë respekt. E kam taku edhe njëherë tjetër në atë rast, në vitin 91, në New Jersey, në Il Galeto, edhe aty u bë një takim me shqiptarët. Për ata njerëz që besojnë një Zotë, udhëzimet biblike apo të librave të shenjta na thonë që Zoti ka disa atribute, disa veti, të cilët njerëzit po të kenë vullnetin dhe dëshirën të përvetësojnë këta atribute, si që është bamirësia, mëshira, tjera, tjera, njerëju ngrihet në mënyrë shpirtënore më lart, i afrohet Zotit. Në botën shqiptare, kemi njerëz të cilët kanë me virtytet e veta, me punë të veta, me veprat e veta, kanë atributet cilat do të frimzojnë generata të reja, e ndër këta është profesor Mark Krasniqi. Në librin që ambotu para vdekjes ti, jo në mënyrë deklarative, por na jep një urdhën ne që mos të heqim dorë për i bashkimit kombëtar. E fillon, mos hiq një dorë, thot. Tashi, si ide, bashkimi kombëtar nuk është koncept i ri. Ky ka qenë gjithmonë edhe në komunitetin tonë në Amerikë, edhe në Perëndim, kanë vepru tri parti politike, Lëvizja e Legalitetit, Bloku Kombëtar Independent, edhe Balli Kombëtar, të cilët kanë pasur në platformën e ty në bashkimin kombëtar. Profesor Krasniqi e përmbylljet në vetë me një urdhën që na jep ne, që mos të heqim dorë për kësa ide. Një gjonë tjetër që është du të përmendet para se të lexoj poezinë, është e një gjumë vetë prej gojës të ndjemit Krasniqi, që
në periudhën kur ai shkoi të studiojë në Itali, ishte realizuar bashkimi kombëtar. E thonte edhe vet, atë që kërkonim ne për një periudhë të shkurtër të realizuar. Edhe prej kësaj përfitoi që ky të shkoi të studiojë për 2 vjet në Padova të Italisë, prej bursës të Ministrisë së Arsimit me krye profesor Nesko Liqin. E aty në vitin me 28 nëndorë të vitit 1942 ka shkruar një poezi edhe e titullon Kosovës dhe poezia vazhdon. Në ty moj burnesh unë jam të kujtu, sot vetëm ty unë parasysh të kam, hekrave të randa që të patën robnu, të mërshmin të nglim unë ja undje të ja ndyje jam. Kjo e poshtnume të patë shkel anë miku, të patën grabitun si zanë që ishe, gjithë guzimtare, zemër që liku, nderin mbi gjitha gjithmonë e kishe, prangat e ndyta ndurë të gruës fisnike, kunora therash mbi krye të mretneshës, me gjak mbulue trupi prej dorës satanike, por as një ofsham si dul burneshës. Ti, bi maj mira e nanës shqiptare, në gjinë tantë ushqeje sokolla malit, cilit si kur moti me bejës bujare, për nanë ushkrinshin si për këtë djalit. Manë zemër të njerëzve zbanon drejtësia, atë kishë me folën natyra vetë, të kujat pra jeni fusha e malsia, të Kosovës trime kisha me vetë, folni o lisa e bjeshk të thata, folni o ju shkrepa për rreth tivarit, folni o vise edhe sot ngrata, rreth Mitrovicës e jeni pazarit. Vardar, ushtimin matë madhe lëshoj, me të dy drinat për me u bashku, në ditë lindje sate të drejtën kalzoj, për këtë ty zotit të patë kryu. Ju hyze që shëndritni mbi fushat gjana, dëshmitar jeni të kryimit të adheut, ju jeni, ju mirë dini se këto viset tana, zoti i kryoj për fisë Skënderbeut. Kosovë trimnesh, të jesh krenare, të kryoj zoti dhe për të, dhe për ka ke, zemra e shpirti nanës shqiptare derisa i zok shqipje tjetë në biket dhe. Këtu përfundon poezia e ti, edhe sikur në moshën që ka qenë që i bjen afër 22 vjeç, deri në momentin e fundit, si shifet veprimtaria e profesor Krasniqit ka qenë për kombin shqiptar. Ju falenderoj. Ftoj zotin Martin Krasniqi, i cili dëshiron në emër të familjes që të falenderon botrën dhe shumë personalitet të tjera për me rasin e humbjes e akademik Mark Krasniqit. Zoti Martin Krasniqi është nipi i akademik Mark Krasniqit. I nderuar kryetar, të nderuar bashkëadhëtar, nuk do të flas për jetën dhe veprimtarinë e Bacmark, nga se për këte është folur në mënyrën më dënjitoze, është parashitur në mënyrën më dënjitoze. Por desha që në emër të familjes, mbar familjes Krasniqi nga fshati Klavisic, kudo që është të shpërndame në përbot, të shpreh falënderimet e mia organizatës panshqiptare Vatra për këtë organizim. Faleminderit. Të falenderoj nga zemra autoritetet shtetënore të Republikës së Kosovës, të cilët personalisht me telefonata apo me telegrame në i shprehen ngushëllimet e tyre. Dëshiroj
që të falenderoj Akademin e Shkencave dhe Arteve të Kosovës, që morë për sipër varrimin e Bacmark dhe e kreu me përcjelljen më dënjitoze që ndonjë njeri i është përgatitur. Nuk mund të me lanë anësh për pa ju falenderuar dhe Zotit Hajr Barraktari, në mënyrë të posaçme, që e bani të mundshme për jetimin e amanetit të tij të fundit, botimin e librit. Pra, Zoti Barraktari, shumë faleminderit, në gëzime u shpërblyeshim. Bacmark ka takuar dhe ka biseduar me shumë njerëz, edhe të rinj të reja, qindra, ndoshta edhe mia, njerë të ri edhe të reja e kanë dëgju fjallën e ti, kanë përcjellë veprimtarinë e ti dhe janë të gatshëm të ecin hapave të ti. Unë edhe një herë organizoj vatrën të gjithë të tjerë të cilët kontribuën në vërrimin dënjitoz të ti, në ndryshimin e jetës dhe veprimtarisë të ti, në emën të familjes Krasniqi, gjithëve u faleminderit. Ai pas drejt, e ju gjithë po ashtë i shëndet. Shumë faleminderit për jush. Të nderuar bashkëtetar, me lejoni që në emër të organizatës panshqiptare Amerikane Batra dhe në emër të kryetarit të kësaj organizate, Dr. John Buçaj, të ju falenderoj gjithë pjesëmarrësve dhe njëherit të shprejmë gushllime Akademisë së Shkencave dhe Arteve të Kosovës dhe mbarë popullit shqiptar si dhe familjes Krasniqi. Faleminderit për pjesëmarrje. Unë e vdekje se nuk kja kom frikën, që e di që gjithë kur zdesë dhe unë e duhet me ndrejkë sa më para. Por unë dëshoj, si vërim jetë jim, jetë sa më i thjeshtë, sa më thjeshtë, po zhurëm, po vërim jim do tjetë civil, do tjetë qytetarë, jo me ato ceremoni të gjithë. Thank you.
kurrë mos me hek dorë prej drejtës sonë të bashkimit kombëtar. Kurrë mos me hek dorë prej drejtës sonë të bashkimit kombëtar.